Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez njoftoi se gjithë punëtorë të cilët nuk e kanë të domosdoshme praninë në punë, duhet të qëndrojnë në shtëpi për 2 javët në vazhdim, si përpjekje qeverisë për të ndaluar përhapjen e mëtejshme të koronavirusit. Unë njoftoj se qeveria spanjolle do të aprovoj një mas të jashtëzakonshme gjatë mbledhjes së jashtëzakonshme të kabinetit, të gjithë punëtorët jo të domosdoshëm e përsëris, të gjithë punëtorët jo të domosdoshëm duhet të qëndrojnë në shtëpi për 2 javët ardhshme, ashtu siç bëjnë në fundjavë. Ai deklaroi se punëtorët do të merrnin pagat e tyre të zakonshme, por do duhet të plotësojnë orët e humbura në një datë të mëvonshme. Masa është vendosur të zgjas nga data 30 mars deri me 9 prill. Sanchez deklaroi se po ndërmarrin këtë mas përpara Pashkëve, në mënyrë që të ndalohet përhapja e mëtejshme e COVID-19, edhe pse e pranoi se shifrat kanë arritur një nivel të frikshëm. Numri i viktimave në Spanjë ka arritur në 5690, ku vetëm brenda një nate 832 njerëz e humbën jetën. Spanja, e dyta për numrin e fataliteteve në botë pas Italisë, pati një rritje të konsiderueshme edhe të numrit të infektuarve, duke e quar numrin e tyre në 72.248.